mirë se erdhët në Apolitik edhe për këtë të shtunë. Në fakt jam shumë i lumtur sot pasi kam të ftuar një nga jo vetëm miqeshët e mia më të lezetshme që njoh, por nga ana tjetër është një nga gocat më të këndshme të ekranit. Ju shpesh mund ta keni parë Egla Hargjin që del edhe flet për jetën e saj private, po edhe për jetën e saj profesionale shpesh. Po ka kaluar kaq shumë kohë që kur unë takova Eglën për herë të parë, madje në fillimet e kësaj bisede parë që të binim tek shtëpia tuaja, ishim duke folur me njëri tjetrin dhe janë bërë plot 5 vite. Jemi rritur, jemi zbukuruar ndër të tjera. Kështu që nuk besoj se ka ndonjë që nuk e njeh Eglën në Shqipëri, po më lini t'i kujtoj që Egla Hargji në fillimet e saj ku unë ende nuk e njeha personalisht dhe unë kam qenë çik më i vogël bashkë me Eglën, Egla ka qenë deri në 15-16 vjeç, ka qenë ka fituar Miss Albania, ka qenë totalisht bjonde atëre. Jo. Jemi një brez apo jo? Jo. Paga shumë bëhe? Paga shumë, tri. Pa për qënë cika ke? Pa. Pa të ndjeni. Dhe, Egla ka qënë ndryshe atërë, dhe unë në momentin e parë që e takova, në basë shumë kohë është tek Intervëja kur punoj atërë dhe bërë një vesin e parë me Eglën, që e të dojë shumë e këndshme, të dy u knaqëm. Egla ishte ndërruar në një vajzë fatale, me flokë të kuqe, edhe ishte gjatë gjithë kohës angazhuar në Paris aso kohë, duke bërë video shumë interesante edhe mini filma shumë të bukur me mesazhe mbi gjithë shumë interesante. Më pas ndodhi një intervistë tjetër që unë dhe Egla bëm bujt të madhe mediatike me të drejtën për faktin që Egla kishte saj transgresive edhe avantgard mund të quajmë po të dyshim edhe ndryshe nga që ishim mësuar duke parë Vërdall. Aleksandri po ashtu bë një nga njerëzit që unë vlerësoj më tepër edhe që njëkohësisht është edhe një nga njerëzit që Egla vlerëson më tepër, jo më kot ka një fëmijë të. Kështu që më pas më ka parë shumë në ca filma shumë të lezetshëm, ke pas zgjedhur genin. Ja të flasim për gjitha. Në role shumë interesante që Egla ka patur, po ajo që unë dua të nxjerr tek kjo intervistë që po bëjmë sot në të dy është janë ca detaje që ndoshta unë edhe mund t'i di, mund t'i kemi folur me njëri tjetrin, po njerëzit nuk i dinë dhe unë dua shumë që t'i dinë. Mund të kenë të bëjë me jetën tënde personale, mund të kenë të bëjë me jetën tënde familjare, mund të kenë të bëjë me raportin me familjen që ti ke. Le të themi që në Shqipëri nuk është kollaj që ti jesh goc avantgard me ide të qarta edhe pavarur nga familja. Jam i sigurt që ti ke shumë gjëra mbi kulis që me dëshirën tënde, po edhe me dëtimen sigurisht, mund t'i ndajnë sot me njerë. Yeah. Që mirë se erdhe sot, të bëra intro shumë gjatë. Po, dhe ishte lezetshme. Ishte lezetshme, vërtet. Prandaj një minutë sa të marrë. Prandaj shumë gjetë kohën. Jo, faleminderit, është shumë realisht ndiem shumë mirë sa herë që bëjmë intervistë bashkë për një arsye shumë tjerë sepse harroj që janë kamerat edhe mënyra e komunikuarit është njësoj si mbrapa kamerave. Jemi vetvetja. Jemi vetvetja. Yeah. Jo, nuk është kollaj kjo të arrihet në televizion fakt. Edhe jo çdo herë të rastisë të kesh përballë një gazetar, një moderator, një person të kultivuar i cili e bën atë ambientin edhe nga ana njerëzore, po edhe nga ana profesionale. Gjithashtu ti e di që të vlerësoj shumë. I love you too. So okay. Let's talk about. Egla, unë dhe ti kemi folur për shumë detaje në shumë intervista. Unë e përmenda pak më parë faktin që aso kohë ne kemi bërë bujë mediatike për faktin që ti kishe një lidhje me dy persona njëkohësisht. Më pas gjëra ndryshuan, më pas ti ishe me një person njëkohësisht. Më pas erdhi Lucifer në jetë, që edhe që me emrin që ti vendose, që ju vendose bashkë me Aleksandrin, pati polemika dhe njerëzit u kuriozuan. Kam përshtypjen shumë nga njerëzit mund të jenë informuar dhe kanë kuptuar që Lucifer në fakt nuk është emër i keq, është diabolik. Përkundrazi. Përkundrazi. Angjëllor. Është angjëllor. Po edhe shumë të klarta që ke bërë her pas here kanë qenë të bujshme. Kështu që njerëzit të njohin si vajzë ose po kanë krijuar një ide. Kanë krijuar një ide. Kanë krijuar një ide e cila, domethënë edhe shpesh Sharon Tovel, pse duhet të jetë kjo e njohur, unë nuk e konsideroj veten e njohur ose e famshme ose nuk e kam pasur në fakt asnjëherë si qëllim në vetvete këtë gjë. Sepse nëse do kishe qenë as nëse do e kisha dashur vërtet, sepse unë qëllimet që kam, që i kam të qarta, i çoj deri në fund. Kurse një pjesë e gjërave në jetë janë dhe eksperjenca. Tan janë kryesisht eksperjenca dhe eksperjencat na bëjnë neve që të kuptojmë atë që duam dhe atë që nuk duam. Edhe e gjitha kjo është një proces shumë shpirtëror, shumë i ngushtë me veten tënde. Është ajo e folura para pasqyrës që po diskutonin bashkë, që jo ta shohësh vetëm fizikisht, po ta shohësh realisht nga brenda se kush je ti. Dhe sigurisht që njerëzit në bazë të asaj që është transmetuar në media kanë krijuar një ide të caktuar mbi mua. Gjë që mua, me thënë të drejtën, duke e ditur se si funksionon, me thënë se këtu duhet të thyem edhe disa mite, më kupton, të asaj që transmetohet në televizion. Njerëzit kujtojnë
shumë gjëra nga ajo që shohin vetëm 5 minuta nga dikush. Dalin në përfundime të nxituara. Dalin në përfundime të nxituara. Dhe duke qenë se kjo është, si thua, është mënyra se si funksionojnë gjërat, unë nuk e marr shumë seriozisht të qenurit ose nuk e kam realisht fare qëllim dhe nuk e kam pasur. Madje që kur kam dalë mis, unë nuk jam marr më me misin që nuk e dija, domethënë as se kuptoja pse bëj gjithë kjo gjëja në fund të ditës. Nuk kur të ke dalë mis, në fakt ka qenë. Unë jam një person që i dua eksperiencat, edhe kur shoh domethënë që kisha mundësi që ta bëja, dhe kisha mundësi pasi mbasi fitova, shkoja në Afrikën e Jugut, të bëja disa eksperienca të ndryshme që për mua ishin kështu, domethënë ishte mundësi për të dalë, se duhet të kuptosh edhe kohën në cilën ne jemi rritur, se nëse do kthehemi në fëmijëri ose në kontekstin që ne jemi rritur në Shqipëri, në Tiranë konkretisht, domethënë personalisht. Në ato kohëra shumë gjëra nuk janë siç janë sot, ëh. Nuk janë njësoj, domethënë siç janë sot. Kështu që është edhe evolimi kohor historiko-politiko-shoqëror që na shoqëron në këtë, që njerëzit shohin pastaj më vonë. Njerëzit në fakt në Shqipëri shohin atë që duan, atë që këtë që kanë kuptuar edhe unë me daljet e mia publike të pasershme, qoftë në kaluarën, qoftë në të bëj tani, por në të kaluarën më shumë, sepse më njerë të thuash atë që mendon ta marrin për keq ose e konsiderojnë sikur është diçka që duke qenë se bëjnë të gjithë, kjo që bën fillojnë të kushtohen nga të gjithë edhe thonë që e ka bërë ose se do të bëhet i do vëmendje apo kujtën se çfarë. Jam i bindur që kjo pjesa e vëmendjes mund të jetë asociuar shumë shpesh me figurën tënde. Mund të thonë që kjo mund të bëj gjërat sepse dëshiron vëmendje sa ndej këtej. Po, se dëshiron vëmendje. Po, për vëmendje. Kjo që unë siguroj për një gjë që Egla nuk është se e ka bërë për vëmendje, po jam i lumtur edhe këtë po thonim edhe para se të nisim sërish që biseda me të dyve është njësoj si me kamera si pa kamera. Kjo që ti vetë vetja është çike vështirë në kohët e sotme, por që e bukur shumë se pak ndihesh mirë me veten. I ndihesh mirë dhe ndihesh i lirë në ashtu parë. Tani Egla kam shumë qejf vetëm unë, po gjithë njerëzit që ti të njohin, duke qenë se siç edhe Enisa të kanë parë këtë vajzën avangard që shpesh thot gjërat e saj. Ato në fakt janë të tuat, po njerëzit pretendojnë se ti i bën për kushtet e tua arsye. Nuk ka arsye pse njerëzit i din. Unë për shembull në jetën time personale në këtë të themi shpesh që unë stërgoj asgjë nga jeta ime personale në princip. Do të thënë jam shumë mbrojtës edhe kur njerëz fillojnë flasin për jetën e tyre personale që fillojnë japin detaj, nuk dua ta dim, kupton se nuk më intereson. Mos më merr energji. Por që unë personalisht jetën time personale e mbaj shumë të mbrojtur nga çdo gjë. Dhe nuk më pëlqen të jap as detaje, edhe fakt njerëzit pastaj detajet i bëjnë vetë, po nga një gjë është shumë e thjeshtë pasaj që të krijosh detaje në kohë. Them vetë japim një herë ca detaje sot, meqë dhe që mos i lëm të humultojnë dhe të kujtojnë se çfarë ose ku diun. Kështu që le të japim ca të vërteta, ca gjëra të zeçme, që edhe un kam shumë qejf të di dhe ato. Ai do të sa pika mbi. Do të sa pika mbi sot. Yeah. Eklam të lutem pak për fëmirin tënde. Un jam i bindur që ti je e pavarur, ke qenë pavarur në moshë të vogël. Ke realisht për shqiptarësh e vogël. Okej, nuk ke qenë 15, po ke qenë kur je nisur në Në Francë jam nisur kur kam qenë 23 në fakt. E vogël është gjithsesi. Gjithsesi është ajo mosha po. Je e vogël edhe shumë gjëra nuk i di. Kështu që të shkosh vetëm në një vend është çik. Ajo për të gjithë besoj në çfarë do lloj moshe të shkosh në një vend të huaj është shumë sfiduese. Është vështirë sfiduese. Tani dua të di kur ti ishe e vogël fare, kishe të njëjtin temperament, kishe të njëjtin karakter, ishe kjo goca që donte pavarësi që e vogël, çfarë natyre ke qenë kur ke qenë e vogël? Unë kam qenë natyrë shumë mbyllur në vetë vete, dhe prandaj është e rëndësishëm konteksti. Sepse ne jemi brezi post në basë 91, pra ishte fillimi tranzicionit, vizjet në Shqipëri që po ndodhni në ato kohë, dhe ndër të tjera kemi kaluar dhe 97. Kështu që unë jam rritur, për fatin e mirë, gjithmonë kam pyetur pse kam pasur këtë fat në këtë. Njeriu kur kupton disa gjëra gjatë procesit rritjes, i pyet vetes shumë gjëra, do të thënë pse unë e kam këtë, edhe dikush tjetër është në vuajtje. Dhe kjo të bën pastaj ty që
nga ana jote, më unë kam pjesë natyrës time që jam shumë altruiste. Dhe më dhëm shumë kur shoh njerëz që vuajnë. Pra e absorboj atë dhimbjen. Gjithsesi, jam rritur në një moment të caktuar, siç e rritur dhe ti, ku kishte shumë pasigurira, shumë lëvizje në Shqipëri. Tranzicione. O zot, e dim se si ka qenë kjo periudhë. Dhe por jam mbajtur shumë e mbrojtur dhe izoluar nga bota në atë kohë. Nga familja dhe asë konkret? Urdo? Nga familja? Nga familja. Për një arsye të vetme ishte mbrojtja e fëmijëve. Nuk ishte kollaj në atë kohë për shembull që të më linin të shkoja në shkollë në këmbë vet ose gjëra të këtij lloji dhe prandaj më vun në një kolej që vinin merrnin etj. Më çon edhe kam pasur gjithë procesin tim nga një mosh shumë e herë kur ti fillon të kujtosh deri vonë jam rritur midis librave, filmave, artit, por e mbyllur. Domethënë e mbyllur pjesën më të madhe në shtëpi. Nuk kam qenë nuk bëja, si thua, këto lërat në lagj ose më tepër i shifja nga balkoni. Dhe shkollë. Ndjeshe sikur të mungonte diçka? Më mungonte ana sociale, sepse kujtoja, mendoja që ishte shumë e rëndësishme. Ana sociale është e rëndësishme dhe ti e di që unë jam njëri shumë social në funditës, që më pëlqen të ndaj me njerëz, më pëlqen të komunikoj, por jo shumë. Dhe momentin që unë u hasa në shkollë me fëmijët e tjerë, me komunitete, më kupton, me strukturën sociale që kanë, domethënë, etapat caktuara në jetë. Se janë struktura sociale të funditës. Dhe e kisha shumë sfiduese pjesën që nuk me zorë përshtatesha. Me zorë përshtatesha dhe aty filloi dhe rebelimi. U rebelova në atë rast. Po, u rebelova në atë rast. Sepse, do me thënë, unë nuk e kupteja pëse njerëzit nuk e kuptonin që unë isha kështu. Kupton, isha si qisha, isha në atë... Në botën time. Edhe kur je fëmi, një fjale e hedhur keq nga një mësuese, ose një fjale e hedhur keq nga shoku i bankës, etj. Etj. Krijojnë efekte, si thua, psikologjike. Por që gjithsesi, nuk është fundi bote, sepse ne tani po flasim për fëmirin, por që sigurisht që çdo gjë të kalohet, më kupton, edhe sot, për shembull, gjithë ky viktimizim total që njerëzit kanë, apo po, çfarë më ka ndodhur, etj. Unë mendoj që jeta ka shumë vështirësira, dhe për mua ajo thyerja, në momentin që kam kuptuar thyerjen, ishte që, okej, shit, jeta nuk është kaq fush me lule sa që më shparaqitur ose sa që më shtrekuar. Unë këte e kam kuptuar gjatë periudhës gjimnazit, atere kur fitova gjithmonë më shumë pasaj liri për parë, më kupton, edhe për të njërë. Gjimnazin ku e një përë? Unë e kam përë në kolegjë turkë. Në kolegjë turkë? Këtë bedhën gota keni qenë dhe? Jo, jo. Ka qenë këpazën qunë? Jo, ajo ka qenë me Metakif, kurse kolegjë turkë, Turgu Tozal, ka qenë kolegjë mix dhe e vetëmi ndryshim që kishte me shkollat e tjera ishin orarët e zjatura në shkollë dhe drejtimi shkencor që kishte në vetë vete si shkollë, drejtë shkencës dhe teknologjisë. Jo, unë e kam urryer atë shkollë me thënë drejtën, sorry, por sot them ka qenë zgjedhja më e mirë që më kanë çuar në atë shkollë sepse më kanë dhënë të përgatitur. Është një shkollë që kam dashur, kam mësuar dhe edhe nga dëshira ime, unë jam shumë natyrë kurioze. Jam shumë natyrë kurioze. Kur më intereson diçka, i shkoj asaj temës research-it dhe ne kemi pas një fat shumë të madh që jemi rritur me internet. Dhe sot të jesh ignorant dhe i paditur realisht është një zgjedhje. Nuk është absolutisht një zgjedhje. Nuk ke mundësi sot me pak të mbrezi jonë që është rritur me këtë gjë të justifikohen me faktin që nuk din. Që nuk din diçka. Që nuk din diçka. Pa tjetër. Në fakt, e përmendë pak më parë pjesën ku ti thua unë u rebelova edhe u rrita pash mendje të ndryshme njerëzore edhe ndoqët rrugtimin tënd. Po. Pole është bukur sa që thjesht më hoqe shumë pyetje rrugës, kështu që ti shumë gjëra i the vet. Jo, është totalisht okay. Kështu që duat me që jemi tek rebelimit e tek ajo e gjetja e vetvetes edhe njohja e të panjohurës. Do të flas pak fikst për momentin ku ti shkove në ikën në Paris. Po. Ti shkon në Paris. Po. Pse shkove në Paris? Këta kohë për të fundit dhe çfarë bëre atje në momentin e parë që arrita? Arrita.
Atëherë, unë ndërkohë kisha mbaruar shkollën e arkitekturës. Tu isha shumë e dedikuar kjo që bëja dhe në një moment caktuar, diku ke 21 vjet, jo 22, tam për të qenë eksakte, në moshën 22 vjeçare unë kuptova disa gjëra. Në të njëjtën kohë që më erdhën dhe është ajo shkërmoqja, po themi komplet totale e çdo gjëje që ti di e besoj etj. Dhe ti futesh komplet në një rrugtim që tani nuk e di nëse ku po shko. Ne rritemi me prindrit që na thon, na edukojnë, na japin imazhin, modelin e tyre dhe projektojnë dhe dëshirat e tyre. Në atë moshë unë kuptova që prica, unë nuk dua ta bëj jetën siç do as mami, as papi, nuk dua ta bëj jetën, ta ndërtoj jetën time, as siç e do shoqëria ime, sepse shoqëria ndonjëherë ka më shumë influencë, mund të ketë më shumë influencë në ndërtimin e një njeriu. Ose një dashur, ose një burr, ose një fejuar, nuk ka rëndësi. Të gjitha këto influencojnë. Por pyetja që unë i bëra vetes në ato momente, çfarë do ti? Çfarë do ti? Në momentin që ti do e kesh të qartë çfarë do, atëherë do jetë më e thjeshtë edhe për njerëzit, pra njerëzit e tu që më të afërt. Deja ta din do të suportojnë apo jo, do jenë krah apo jo, ose do bëjnë si thua, sepse ndodh kjo gjë, ndodh, sepse është një moshë që nuk është se ti del dot kaq shpejt e pavarur. Kupton? Dhe të shkëputesh, të presësh. Çfarë doje? Pikërisht, se nuk e di se çfarë doja. Pikërisht, se nuk e di se çfarë doja. Ndërmora disa hapa që ishin ndoshta për dikë çfati. Çfarë hapash? Kisha filluar ndërkohë parasetikja në Francë një detoksifikim total fizik. Nuk haja shumë shëndetshëm, bëja shumë sport, unë nga si natyrë jam shumë sportive. Shumë sportive. Yeah, po nuk është vetëm nga sporti, kjo është edhe fal luksit. Kam një trajner personal zot 24 orë. 24 orë në 7. Por që jam marrë me sport, kam qenë goxha aktive dhe duaj atë jetën sportive dhe jetën e vrrullshme dhe të shpejt. Dhe në momentin që unë po bëja këtë lloj jetese, më vjen një propozim për të shkuar në Japoni. Gjatë procesit shkollës, më ftojnë, hajde, bëjmë masterin, vazhdo masterin e specializuar, PhD-in këtu, ndërkohë mund të punosh dhe ke studi, arkitekti është arkistar, ne sepse ne kemi ato showbizin tonë, nuk tonë arkitektet. Dhe në atë moment, unë imaginova gjithë jetën time, në që se do shkoja në Japoni, i përësysh bërë një projekcion total të asaj që mund ndodhte, dhe më thënë e mbyllur në ato kutit, tjerë, dhe më thënë një jetë që në që se do e meri atë rrugë tim, do isha bërë dikush tjetër totalisht. Dhe do isha futur brënda në një sistem të caktuar. Dhe u zgjova në atë momente, dhe thash, jo, kjo nuk jam unë, jo, kjo nuk është ajo që unë dua të bëj, kjo nuk ka lidhje fare me mua. Dhe ndërkohë kisha parë dhe realitetin këtu të profesionit, sepse jam rritur, do me thënë, unë vi nga një familje që janë inxhinier, arkitekt, e sot e kësaj dite kur kam një problematik konstruktive për zgjidhur pjesë gjyshen, që ka një mendje brillante dhe në atë moshë që është, dhe vjen edhe të nesërme më thotë që, pritëse, më shkoj në mendje, po sikur ta çosh atë kolonën, pak më këtej që ta vëmë, do të thënë, ne jemi rritur në atë lloj ambienti. Gjyshi ishte një person fantastik, të dy gjyshrit inxhinier, i më mëdhe, unë isha rritur e njëja profesionin, e njëja se si funksiononte. Por më dukej që në ato vite bëhet fjalë këtu në 2010-ën, më dukej shumë dërti se si bëhej në Shqipëri. Se sa i lartë ishte korrupsioni dhe çfarë duhet hiqje ti për të futur në atë profesion dhe për ta ekzekutuar atë profesion në Shqipëri. Dhe pata një ftoje, më kupton, një heqje dorë të shumë ëndrave, sepse unë realisht e dua atë që bëj. Sot, për shumë, kam gjetur mënyrën për gjetur ekilibrin dhe ta realizoj atë që unë pa humbur objektivat që kam në kokë. Dhe në atë moment, se dollëm nga Parisi, të qova në tjetër vënd,
të çfarë tjetër vend. Por gjitha këto pikpyetje kanë qenë në lojë në atë kohë. Okay, vendosa mos shkoj në Japoni dhe në tërë kohë preva një bilet si sot nesër, thash unë të shkoj në Paris. Aty thash kanë lëvrir shumë gjëra ndër shekuj, ka ca baza interesante, le të themi, katapultimi, zhvillimi etj. Dhe kështu u nisa, thash do ta provoj. Do ta provoj. Fillimi është shumë i vështirë. Edhe familjen, askush çfarë të thanë në shtëpi kur të duat të kemi në Paris. Atëherë. I mat ka dashur gjithmonë të jetë aktor. Edhe kur i thash që do regjistrohem në shkolla aktrimi, ju duk sikur po i plotësoja ëndrrën e tij, atë zgjatimin e ëndrrës tij, që ndërkohë ishte ëndra ime fare, por që unë doja një shkëputje totale dhe doja të gjeja veten. Domethënë, kjo ishte, kisha punuar ndërkohë me timin e mëm, kisha bërë dhe disa lek, kjo nuk do thotë që nuk më ka suportuar më pas kur kisha nevojë, por që kisha bërë një punë dhe jam gjithmonë dhe aktive në atë që jap brenda familjes. Sepse normalisht investimi vazhdon. Pastaj nëse ka problematika në familje, gjithë secili pastaj kur them, okay, nuk punojmë dot më bash, nuk punojmë dot më bash. Është ndodhur në familje. Cilat kanë ndodhur. Dhe është besoj se është normale dhe është e shëndetshme që ti lihet kohës, ti lihet kohës, ti lihet kohë gjërave. Dhe për të rikthyer, domethënë që, okay, shkova atje, më mbështeti sepse ishte sigurisht ishte ëndra e tij. Shkolla në shkollë aktrimi në Paris. Po. Në Cour Florent, që është një nga shkollat kurset më të ose studiot e aktrimit më të mëdha në Francë. Dhe u pranova shumë kollaj, sa më thoshin që ke të dhëna për të qënë, dhe më thënë kishe profesorë që realisht më kanë motivuar dhe më kanë dhënë shumë, por nuk ishte ai vokacioni im, nuk ishte fix. Unë nuk dua që të luaj, në i moment saktuar thash, e disë shpanë nuk dua të luaj role, të tjerëve dua të luaj rolin tim, nuk dua të jetoj në atë lloj forme. Dhe është një profesion që unë e respektoj jashtëzakonisht shumë, nuk bëhet fjalë, dashuroj filmin, dashuroj artin, e dashuroj çdo gjë që kërkon vetë sakrifikim, dhe arti kërkon vetë sakrifikim, ti e ke shumë qartë. Nuk ishte ky vokacioni im. Por ndërkohë pasaj shumë gjëra të tjera u zhvilluan. Ndër të tjera mora vesh ikla në Paris dhe ndër të tjera mora vesh ishte në një lidhje dashurie me një person që ishte në mosh shumë më madh se ti. Që ishte Ale, që neve kemi që ne kam shumë xhanë ti, kam shpinë dorë. Shumë. E dashuron. Kur të kam shumë xhanë. He's the man of my life. Pa dyshim kam vështirë nëse e thua ti. Aleksandri është karakter fantastik, është një nga njerëzit më interesantë që kam njohur në time dhe që do të jetë sot partneri i Eglës, që keni dhe Luciferin e vogël së bashku. Por shumë gjëra ato nuk i di aso kohë. Kështu që duhet të di tani si u gjendet ti, si e njohur me Aleksandrin, këtë se kemi folur asnjëherë. Ja. Si jeni njohur edhe nëse shef fotot e tua të asaj kohe, ti je me raste me latex, me raste je lyer në formë transgresive, syti kishe të nxira. Sepse kisha kaluar shumë, domethënë, po është transgresive dhe duket për ata që nuk din, ose edhe ata që din, nëse shef në formë superficiale, mund të thuash, okay, këta njerëz jetojnë natën, janë njerëz që me siguri drogohen, që me siguri pinë shumë alkool, kush e di ç'bëjnë, gjëra e lart e poshtë, dhe merren vetëm me festa njerëz të degeneruar në Paris. Degraduar. Kështu që do kur një pastaj kupton që vetëm jeni në fakt duhet të dini më shpesh. Ne jemi kundërta, po duhet të dini më shpesh. Më duhet pak, më duhet diçka që njerëzit nuk e dinë. Çfarë shihet pas këtyre fotove edhe atëherë, një ka qenë shumë rastësi, njoja, rastësi totale, por lidhur me një punë. Lidhur me një punë dhe me një referim që dikush i kishte bërë shife një herë, sepse unë isha ke shkolla dhe ata më kishin vërtet me sy të mirë, domethënë që të madje më dhanë dhe bursë te Cour Florent. Shife për portretet, e ke parasysh si mund ta bëjmë. Domethënë, agjenci Mirfield, ti e di, domethënë se këtu ndoshta nuk e di si funksionon, por që agjenci Mirfield që merret me ty. Rekruton aktor në rastin konkret. Po.
Dhe duke qenë se ai ka ndenjur 9 vjet dhe ka qenë krahudjasht i presidentit të kompanisë Regency në Los Angeles, që ja marrë me menaxhimin dhe produksione shumë të mëdha filmash, do të thënë Hollywoodin ti e di shumë mirë, ai ka jetuar, prekur, ardhmajt hundës, nuk dua të di më për ato, sidomos për ato. Dhe takojmë me të rastësisht, për një orë ai do merrte avionin në Madrid, për një punë tjetër që s'kishte lidhje fare me artin, por misione caktuara. Dhe takojmë dhe gjë para që ti interesoi ishte fakti që unë isha nga Shqipëria. Gja ishte një kështu pikpyetje e madhe për mua që kur them Shqipëri, kujdo, në Francë, në tërhiqen, uiu, mbrapa. Në ke ndjerë të racizëm, është kërë e ke ndjerë? Para gjukimin, edhe kërë e kekshë, oh, nice! You know, ti e lexon me njëherë që ka një mendim nga mbrapa, dhe kanë shumë pak informacion për Shqipërinë. Kanë praktikisht, jo, nuk kanë informacion, po kanë dhe informacionet gabuara mbi Shqipërinë. Është më sigurt këtu dhe realisht e them me bindje, është më sigurt në Shqipëri se sa në Paris. Kjo është e qartë sot, është një fakt. Momentin që u takuam... A ti interesoj që ti ishe nga Shqipëria? Jo si interesoj, po dhe me thënë u habit në ratë parë që po takonte një Shqiptare dhe aji është shumë i lidhur, kishte në plane për të ardhur në Ballkan gjatë asaj kohë. Gjithsesi, ne ndenjëm një muaj gati bashkë, thjesht talking. Duke folur me njëri tjetrin. Kur ke futur për ekspert? Mbas një muaj. Mbas një muaj? Po. Po se ekspert parë ku bët? O, që dhe këto... A bët për para seks? Për se ka njërës plot që për shumë bëjnë dating, dalin për të bërë marrëdhënie intime me njëri tjetrin, dhe pas taj dashurohen dhe fillojnë dhe plasin dhe njihen. Ka dhe kështu? Ka dhe kështu. Jo, ne kemi pasur procesin shumë të gjatë. Ne kemi mashtruar. Ne kemi mashtruar. E kemi mashtruar. Pra, mbas shumë të gjatë. Po mirë, mbas puthjes pasaj... Sot kemi dhe një fëmijë, kështu që se besoj që... Një gjë është e sigurt. Besoj se është bërë me frymën e shenjtë. Keni bërë seks, kjo është e sigurt. Këtë njerëzit do të thonë duhet ta... Besoj se kanë kuptuar tashmë. Ne jemi natyra shumë selektive në të njëjtën kohë të dy dhe kjo na bashkon. Kemi shumë të përbashkëta. Prandaj këtë do ta di. Kemi shumë të përbashkëta. Kjo na ka lidhur me një herë. Nëse njerëzit për shembull, ata që na shohin tani janë interesuar më shumë për Aleksandrin, siç kam qenë në fillim kur e njoha, edhe kam kërkimet e mia në internet. Do shikoni në fakt edhe nëse mund të aboni tani mund të shikoni që Ale ka qenë realisht siç a vegla para ca kohësh, para ca minutash që përpara ai përpara shumë kohësh ka qenë jetonte në Amerikë, ka qenë për red carpet në tapetet kuqe me shumë të dashura që kanë qenë disa kanë qenë shumë të njohura. Po ashtu bëj njohur ato kohë për fotot që ka bërë Melania Trump edhe shkruajtën shumë gazeta prestigjioze për Aleksandrin. Kështu që ajo është pyetja ime është ti këto gjëra besoj se i kuptove në fillim, në një muaj ti e di se kush je. Patjetër, patjetër. Një lloj mosbesimi që mund të jetë çau mentale për shembull ose ky njeriu mund të jetë i gjuajtur më shumë ose ai meritoi unë të kem afër një njerëz. Jo, unë kam dhe I'm a Leo, kam në shumë self-esteem për të thëmë, për t'ja bërë vetës të pëtje. Jam Luan, thotë, kam shumë... False. Aroma dhe unë se unë gjatë... Vetë besim. Vetë besim. Më vjen shumë keq, e di që zakonisht shahemi për përdorim të fjalëve anglisht ose... Por që në herë kur kalon ditën, duke kaluar nga frëngjishtja në anglisht, pasaj në shqip, pasaj... Në i herë thjesht të humbasin fjallët rrugës. Edhe, oke, këthejmi të mëzbesimi. Unë nuk është se kisha bërë, nuk është se kishim në ide të qartë në fillim. Dhe unë besoj se kemi bërë në mënyrën e duhur, realisht kemi njohur njëri tjetrin, a i vinte nga i background që ti sa po e përshkrove, dhe unë vjen nga i background tjetër që nuk është se isha... po themi e fiksuar për të krijuar një familje, domethënë kisha shumë gjëra të tjera në kokë që doja të bëja para se të mendoja për diçka stabil. A është Aleksandri i dashuri me moshën më të madhe që ke parë në jetë? Po, patjetër. E mendoj të detajin në fillim fare kur filloi po të pëlqente? Të gjitha gjërat mendohen. E ke vërtetë se çdo gjë mendohet në një raport. Mua çfarë kam thënë
Okej, do ta them tamam siç e kam menduar në atë periudhë. Kam thënë do preferoja të jetoja sikur 100 ditë me një person të tillë, sesa 10 vjet, 20 vjet me një person që nuk do jetoja fare. Sepse ne kemi një jetë shumë aktive, kemi një jetë shumë të mbushur. Nuk kemi asnjëherë bosh, kemi gjithmonë diçka për të bërë dhe kjo na ka bashkuar fort në të njëjtën kohë që në fillim. Por që mosbesimi pasaj kur fillon dhe kupton që okay, prit se këtu po bëhet, domethënë këtu po ndërtohen disa elemente që përbëjnë një lidhje. Aty pasaj ka pasur një proces të gjatë, më kupton që ka zgjatur 5 vjet, ne aq 5 vjet e gjysmë tashmë. Dhe gjatë këtij procesi ne kemi shkuar në fund të asaj që kemi dashur të bëjmë dhe vazhdojmë ende sot. Kemi pasur zënë ka? Patjetër. Dhe shumë të forta, por nuk ka mendoj. Bën lajme atëherë, tani që e kash ndar nga Aleksandri. Po. Pasi bashkë pas prapë, kështë e lajmë mirë. Si unë djeve t'i kur unë dadhe nga alë? Oh, e që është puna, unë s'kujtoj më asë një gjë. Është si puna e lindjes, që është e të mershme, asë kush nuk ka rrinë do t'a kuptoj dhimbjen, por që më basi kalonë, thua, nuk të duket më asë gjë dhe relativizohen gjëra. Gjëndarja është e dhimshme në vetë vetë, si do që tjetë të rethana. Ndë këthejmë pak në retrospektivë, tani. Po. Jo më kotë se kam qefë që ti bëjkë shumë me pikat lezeqme këto rëfimet në të emisioni. Kështu që do të pjesë pak, dhe këthejmë pak të Egla që ishte 15 vjeç, 15-16. Po. Ku ti u bërë e famshme në Shqipëri. Jo, e famshme, jo. U të dove misin gjithë? E, po... Si e, në pjetë mua. Të duke ty ashtu. A mendoje ti aso kohë që gjërat do vini në këlloj forme? A kishe menduar në njëherë ti që do kishe të dashur një mashkull të huaj? Po. Që do kishe një bebush në mosh të re, se ti e re. Po. Jo, se jam dhe aqë e re, kamon. Po, dhe kamon, të ndi. Kamon të që. E re, ja. Në qaj vjetër, ja. Si jam. Jam në mes. Midis. Midis. E re që është kur je 15 deri 25, pasaj ku fillon ajo procesi maturimit, femrat e kanë më të shpejt në përgjithsi, ose se sot femrat, nuk e di, si gratë, vajzat, se ka gjithmonë polemika për të përdorimin, o zotë madhë. Që për mua, feminizmi e këto nuk të regohen ke termat është tjetër mabe, po nuk dojmë atë të sotë. Jam dhe kërët me të njërë. Gjithësi, mendoj që në atë mosh fillon, do me thënë, 23, 23-4 është biologikisht edhe mëndërisht një femër fillon edhe piqet më shumë. Dhe ishin shoqe? Egle e sotshme me atë Eglën atëre? Jo. A, Eglës atëre shumë herë dhe me vete. Dhe apo si janë në shpullë. Ashtu, e? Pa tjetër, po është normale. Ka bërë shumë gabime Egle e vogël? Gabime, jo. Në fakt... Që më të këtërë gabimi më të matë që ke bërë? Jo, gabimi që unë kam bërë është që mos bëj më shumë. Përpëtan? Sepse, ndosha është pak filozofike këtë që po them, por që... Kikëshuja. Por, gabimi im është që do kisha dashur të bëja më shumë. Qofte dhe gabime. Sepse nga gabimet mëson, pikë, mbaroj. Por mua është e qarë që ne nga gabimet në jetë mësojmë. Dhe momentin që ne e kemi mësuar, nuk e përsërisi më. Gabimi, it's over, it's done, dhe qëfar bëhet, bëhet. Unë nuk kam pendesa, nuk kam regrets, nuk kam asgjë që më mban peng me të shkuarën, asgjë që mund të më mbaj zgjuar natën, ose të më vrasin dërgjegjen. Nuk kam vjedhur njeri, nuk e kam futur njeri. Qofte dhe sot në biznes, qofte dhe e kam shumë të qartë në kokë, nuk nga trohem në gjëra që nga largë ose që kur fillojnë PNR janë ilegale, sepse duhet thënë që Shqipëria mbahet nga, dhe ne dim shumë mirë se si mos t'i japim vete si iluzione, si kur këtu bëhet kushe dise qfar biznesi ma dhe miliardera. Që ose do ishe miliardera, do i kishim parë me ko. Nuk kemi në atë, dhe kur ti e shef të gjithë këtë
po themi lum, ti nuk do të bësh pjesë e kësaj. Dhe një nga arsyet pse unë jam larguar në Paris është shumë e thjeshtë. Nuk doja të bëhesha pjesë e, nuk doja të bëhesha pjesë e kësaj, më kupton? Edhe ne e dim se për çfarë po flasim, se është realiteti i Shqipërisë. Okay. Është realiteti që të zhyt në lum dhe pa e kuptuar. Dhe unë jam ruajtur. Unë kam pasur një si thua, një ëngjël të vogël mbrojtës. Gjithmonë që më thoshte, ja, që gjithmonë momentin që kam ndier sa të pak rrezik ose sa të pak diçka që binte erë, ndroja krah. Dhe kjo më ka mbrojtur që unë mos të bije prej ose të jem të vus veten hall me pak fjalë. Dhe nuk kam qenë as person materialist dhe vazhdojmë mos të jem. Jam një person që nuk më intereson. Jam e sigurt që shumë goca kanë menduar që Egla me siguri mis, gocë e bukur, u lidh me Ale, Ale do të jetë shumë i pasur edhe kjo e mban për interes. Unë kam dashur që në fillim mendjen e tij. Mendjen edhe atë që përfaqëson nga ana shpirtërore. Po duhet të parë në fakt që Ale është shumë seksi, ëh. Yeah. My man is sexy. Oh yeah. And he's a real man. Është burr, burr i vërtet. Unë nuk mund të qëndroj dhe gjithmonë kam qenë kështu që e vogël që nuk kisha nevojë për një mashkull ose një burr në krah, okay, këtë mashkull. Whatever. Një burr në krah i cili të ndodhte për Zot. Të dali për Zot që ti ketë të gjitha, ti ketë të gjitha. Bëj xheloze një herë për Aleksandrin? Unë nuk jam person xheloz, më thënë drejtën. Nuk është se jemi persona të dy që, domethënë, ka pasur skenë xhelozie ndonjëherë për shkak. Po ka pasur skena xhelozie. Ndonjëherë janë dhe kanë qenë dhe cute kur i mendoj, kupton? Por jo të mirëfillta. Jo të mirëfillta sepse ne jemi shumë transparent me njëri tjetrin. Dhe ato gjërat më të këqija i kemi thënë me transparencë njëri tjetrin. Dhe ajo, domethënë, e di kush është më e keqja, mashtrimi në një marrëdhënie, në çfarë lloj marrëdhënie, qoftë shoqërore. Mashtrimi është pjesa më ajo që e vret, që humbet ti pastaj besimin dhe bëhet. Ajo që ndonjëherë vjen tani natyralisht sepse është shumë edhe diçka që mendon që ndoshta mund të lëndojë thotë. I thot gjërat, edhe këtë s'mund t'ja heq, i thot gjërat, edhe ti thot troç. Ndë njëherë njërzit stepen, e ki përësi shumë gëtë si qka, por që aji nuk e ndalon do të këtë gjë, nuk e ndalon do të gjë, i thot. E thot që ka për të cënë. Nice. Edhe kjo është ajo që unë kam pëlqyer që në fillim. Dhe unë vetë si natyrë jam person që jam shumë i them gjëra gjithashtu. Patjetër, po kjo do bën ti është ti, edhe pra dua shumë, se je shumë e mirë dhe mirë mishi kështu siç je. Nga ana tjetër, unë shpesh them një shprehje shumë të zezshme, që më jam e qeshme veten time kur e them, po është funny, besoj. Kur thon njerëzit për shembull që nëse shet dashurin apo dashurin duke tradhtuar apo nëse kap një tradhtisë ande këtej, zaulin njerëz të Elen ose zihen keq me njëri tjetrin. Unë them, po nëse është një njerëz interesant tjetër bashkohu. Kjo është për të qeshur sigurisht. Për të qeshur. Po në rastin konkret, me që po flas sot me ty dhe historirat e të kaluara. Unë besoj që ne nuk kemi prone asnjëri tjetrit, por në momentin që bëjmë një pak bashk. Dhe ne arritëm në një pikë që bëm një pakt bashk. Keni bërë më pakte të asaj natyre? Jo. Pakti jonë i vetëm gjithmonë ka qenë pakte për çfarë është dukur, por pakti jonë i vetëm ka qenë, okay, ne jemi bashk përveç se përveç kësaj, jemi bashk sepse besojmë të diçka. Duam të ndërtojmë eksaktësisht të gjë që mendojmë të dy, e besojmë të dy, kemi të njëjtat mendime, shije, vlera, tradita, formet menduarit dhe Të tjerat janë vogëlësira dhe dashuria ndërtohet. Dhe ai pakt që ti bën me partnerin tënd duhet të jetë, nuk është kot ajo mishethua, nuk është, domethënë sado që ne kemi ca shpreh ndonjëherë që janë shumë mishethua, like it's not very sexy but anyway. Por që realisht është e tillë dhe ne kemi 5 vjet që jemi investuar në shumë gjëra.
kemi investuar në shumë gjëra dhe në shumë projekte. Mendoj investimi i bukur që ju keni bërë të dy është Luxifer, që është shumë fëmijë i bukur, edhe un ka patur mundësinë që ta takoj Luxin një natë që dolëm me Eglën dhe Malen, që u kënaqëm në fakt. Po. Kisha ruar syzet by the way, them tha Alexandri. Si se më emën. Po Luxi është karakter shumë i fortë, edhe un e pash atë natë se si kërkonte gjërat e tij. Po po. I hajeshin makarona, i porositëm dhe i hëngri të gjitha, nuk është se thjesht e mori për nep, siç bën zakonisht fëmijët, që thjesht duan diçka. E donte se i haje. Jo, Luxi është. Apo vraponte si vrapoj, apo merr më përçafoj mua sepse i pëlqeva, dhe ti më the që po mos kishte qesë do të binte fare. Kjo karakter shumë i fortë dhe vrasfondjen nga e ka marrë, se ti je një karakter shumë të fortë. Mi po do të tregoshin çik tani me që jemi tek pjesa te sapo më përmendë investimet që ke bërë me Ale, edhe mendoj që investimi më i bukur që keni bërë është fëmia. Patjetër. Luxifer erdhi shpejt. Edhe it's not nuk është investim. Metaforikisht. Metaforikisht, but nuk është investim, ajo është, nuk e di, bom, mos t'i hymë asaj. Okej. Okay. Është më sublime se aq, sigurisht. Është shumë sublime, sigurisht. Nuk ka... Ne jemi shumë antimaterje të dy, dhe jetajmë në një botë tërësisht, më thënë, shpirtërore. Erdhi me plan, Luxifer, apo pa plan? Pa plan. Uh-huh. I pa menduar, si u ndjeve ti kur e more vesh që shtatë zënë? Unë ndjeva... Se sa ndjesi për jetove njëkosisht? Nuk e di, shumë. Dhe se ka qënë edhe frikë, po edhe knajsi, po edhe... Frikë, sepse unë kam pasur gjithmonë bindjen. Që në momentin që unë do kem fëmi, për mua deri sa të vdes, frima ime do jetë për atë fëmijë, edhe kur ti nuk e njeh çfarë lloj dashurie është kjo. Uh-huh. Por edhe në një kontekst, si thua, me filozofik, social, dhe mënyra se si ti analizon shoqërinë, njerëzit, familjen, rreth teje etj. Ti thua që nëse unë do bëj fëmijë, dua, domethënë, të jem e sigurt që unë do jem krah gjithmonë deri në fund jetës. Mm-hmm. Nuk bëjmë fëmijë që kur të arrin moshën 18 vjeç t'i lëshojmë edhe të bëjnë ç'të duan edhe mos t'i përkrajmë. Mm-hmm. Unë jam idesë që në momentin që ti krijon një familje, në momentin që sjell në jetë një fëmijë, përgjegjës për të gjithë jetën. Dhe kur duke qenë se kam qenë shumë e ndërgjegjshme për këtë fakt, domethënë, aty ti bën shumë pikë pyetje vetes në momentin që ti kupton që je shtatzan dhe aty fillon transformimi edhe i thua vetes që nëse unë do shkoj drejt kësaj zgjedhjeje, okay, unë duhet ta ndash mendjen mirë. Do ta ndash mendjen mirë, nuk kam vjetja jote se çfarë ti do. Mm-hmm. Dhe nuk është se fëmia do të ndikoj që ti të bësh atë që ti do. Kjo është falso gjithashtu, a, mm-hmm. sepse ne kemi mundësin të bëjmë dhe atë që duam, ndërkohë që kemi dhe fëmi. Kanë të reguar edhe shumë njerë sukses. Por, ajo që ti do japë për shfëmijës, modeli që ti do japë për shfëmijës, që nuk ka të bëj me këto gjërat personale, këto janë, në ke prasysh për mua, janë low talking, you know. Mm-hmm. E thamë që në fillim që nuk me intereson fare se me kush flë me kë, se qëfar bëjnë gjithë se cilin në shpite tyre, nuk më ka interesuar në njëherë. Dhe për këtë arsye, nuk mendoj që është ky modeli që ka rëndësi për një fëmijë, mm-hmm. jeta jote personale, po çfarë ka rëndësi për një fëmijë për mendimin tim është për kraja që ti do japësh dhe mos neglizhenca, rri aty tani, nuk kupton gjëra të kësaj natyre që i kam parë dhe shumë. Rëndom. Dhe ai kur e kupton që unë jam prezente, se ka dhe momente tani, se nuk jemi perfekte, nuk ti harrojnë këto gjëra, ka dhe momente që më ndodh që ti them Luxi rri aty një sekond se kam një punë ose gjëra të këtij lloji ose gjëra që ndodhin në të përditshmen, por në tërësi Luxi, siç e ke parë edhe vet, është një fëmijë që është shumë i ndërgjegjshëm, që është shumë është shumë social, shumë i dashur me njerëzit, shumë aktiv me dhe shumë kurioz. Dhe kjo i ka ardhur duke qenë pjesë e jetës tonë të përditshme. Ne nuk kemi preferuar që ta çojmë në kopë që shumë të vogël, mm-hmm. dhe menduam që është shumë e rëndësishme organizohemi, i gjejmë mënyrën, por mendoj që vitet e para për një fëmijë janë shumë të domosdoshme të qëndruarit me prindrit. Mm-hmm. Dhe në rast se nuk është me prindrit, të paktën me gjyshrit, mm-hmm. sepse unë atë që kam mësuar nga gjyshrit ka qenë gur themeli për mua. Unë shumë gjëra në jetën time i kam
i kam të mbartura kryesisht nga gjyshrit sesa nga prindrit. Dhe prandaj koncepti familjes është kaq i rëndësishëm. Nuk bëhet më fjalë vetëm për individin në vetvete se çfarë do bëj unë. Kupton, bëhet fjalë për familjen time, klanin tim. Dhe aty ndryshon gjithë perceptimi jot. Dhe ne sot kemi prerë shumë fije në jetën tonë dhe jemi kryesisht përqendruar në mbarvajtjen dhe të mirën e familjes tonë. Familjes tonë dhe klanit tonë, po klani jonë është dhe shoqëria jonë, se ka miq që të bëhen familje në këtë rast. Dhe komuniteti rritet, zhvillohet. Dhe njerëzit harrojnë që gjërat mund bëhen vetëm. Asgjë nuk bëhet vetëm në këtë jetë. Dhe për më tepër kemi nevojë dhe për atë ndjesinë e mirë që japi njëri tjetrit. Sigurisht. Pyetja ime është, nëse ti dhe Ale i mësoni luksit, parimet tuaja, mënyrën tuaj të menduarit, mendje hapësin tuaj, dhe formën se si ju jeni i shihni botën dhe universin, jam i bindur që shpesh mund të ketë ndodhur që ai mund të jetë hasur me miq në poshtë shtëpisë ose në aktivitete që mund të ketë njohur sa ndej ti, që nuk e di, ka ndodhur njëherë që të vi që s'të ka ardhur mirë për shkak se ka folur me diçka, me dikë ose dikush i ka dhënë një informacion të panevojshëm apo ke parë që dikush është shumë poshtë mendërisht që të ka ndodhur? Pra këto, domethënë se s'po ndjen. Unë kam me rreth parë kur e kem me veten këtë gjë, imagjinote fia. Mjediset, domethënë rrethanore, mënyra se si çfarë mund të hyjë. Për mua mjedisi është shumë i rëndësishëm në rritjen e një fëmie. Pastaj se si menaxhohet dita, momentet caktuara nuk është aq e rëndë, sepse unë nuk duaj që të rritet një fëmijë i pa përballur me gjërat, ose siç isha unë që isha komplet e pa përballur me realitetin, e pa përgatitur për realitetin. Dhe pata një lloj revolte të brendshme më vonë që ndjesha, e ke parasysh ndjesë si mashtruar, që ti deri vonë, dhe unë preferoj që ai të haset me gjërat, dhe ne nuk e rrisim as pak me llastimin që mund t'i bëhet fëmijës së rëndom, s'ka gjë, mrafika, jo. Ai tani, për shembull, ka fituar disa reflekse që nuk qahet kot, ose nuk ankohet për kot, shu që dhe kur ti ndodhin situata të këtij lloji që ai do vjet në siklet, ai gja e ka të qëndrimin e ti që nuk lëkundet me njëherë, nuk preket me njëherë, nuk preket me njëherë. Sepse ti e di që shumë Aleksandri është shumë i ashpër dhe shumë mirë kështu si qërë, sepse fëmija mendoj ka nevoj për ekilibrin, ka nevoj dhe për butësin e nënës, po ka nevoj për autoritetin e figurës mashkullore në familje. Dhe prandaj pa dashur këtu të hymë në shumë qëndrime që mund të përkojnë ku dion patriarkale, matriarkale, nuk ka rëndësi asgjë në këtë mes, ka rëndësi që se cili duhet marrë një rol. Edhe në që se janë inverse, plas në raport me fëmijën, po se cili duhet marrë një rol ka shi fëmija, sepse fëmija ka nevoj për të dyja, ka nevoj për atë butësin, ka nevoj dhe për autoritetin dhe për gatitjen për jetën, dhe atë në qofë se ja ti e ka marrë për si për ta bëj, është fantastike, dhe a i dhe përgatisi që a i mos preket nga gjëra të vogla, nga gjëra që janë të parëndësishme, nga gjëra që ati duhet i kalojnë si për kokës, por t'japi rëndësi realisht gjërave që kam pesh. Dhe ajo është detyra e ti, kështu që... E kemi bërë më së mirë me që kam kuptuar, po? Po, i kemi ndarë mirë. I kemi ndarë mirë punët. Pa tjetër. Për para pakosh, më vjen mirë që ndodhë shpeshe, bërë edhe në bise që në përflasin tani, ti bërë paralelizmi me ditë familjes tënë dhe familjes të re që ti ke kryuar. Më bëjmë para pakosh, ke patur probleme në fakt edhe me babin tënë? O, kemi gjithmonë probleme, kemi gjithmonë, ne që kur jemi, kemi gjithmonë përplasje. Nuk bihem dakord, nuk bihem dakord, dhe i ka të do bihem në paqe për që nuk bihem dakord për shumë gjëra. Si keni tani raportin, edhe në bas lindjes së luksit? Po, shumë mirë. Gjërat janë regulluar, shumë mirë. Po, mendoj që prindër fëmi ka gjithmonë nevoj që të kenë një konflikt diku në mes, sepse kjo, që sa unë do bëja, si do më thoshte, nuk do bëja të jetë që unë kam zjedhur. Dhe jam shumë e lumtur
që kam zgjedhur këtë jetë, sepse sot jam e kënaqur me jetën që kam zgjedhur. Kështu që jam unë ajo që duhet ta them atë, askush tjetër. Por dhe askush tjetër nuk ka të drejtë mbi këtë. Ndër të tjera. Pavarësisht se je prindri, nuk do të thotë që je prindri dhe fëmia është objekti jot, është prane jote. Fëmia lind me një jetë të vetën. Pra lindim me jetën tona. Projektojmë dhe ëndra me raste, pikërisht. Por ne kemi rënë dakord që nuk bjem dakord, kështu që jemi dakord me këtë gjë, nuk kemi fare, i shmangim të gjitha gjërat në të cilat ne nuk bjem dakord, edhe kështu kemi evituar konfliktet. Të paktën. Më vjen shumë mirë për këtë gjë. Unë shoh që ti rezaton, edhe shoh më të lumtur se kur këto kohë. Ti gjithmonë je vajzë lumtur, gjithmonë kështu ke qenë. Ti gjithmonë rezaton me energji pozitive, po kohët e fundit ke një lloj Po, jam se jemi mund t'i hapur, po ca bështit një edhe i kemi akoma, kapim hundën me dorë. Jam i bindur që jemi... Jemi pjesë traditës tonë, kamon, jemi shqiptarë, kështu që. Pa tjetër. Jam i bindur që jeni një moment të mirë një jetën tënde, edhe uroj që të zgjasë përjetësisht këj moment i mirë, edhe të evoluoj për më mirë. Besoj që ka të bëj me këtë gjë, edhe fakti që ti edhe duke punuar atë gjë që ti e ke shumë shef. Po, po, po. Edhe për faktin që ti e përmendë pak më parë, dhe që unë aso kohë nuk e gjeta veten në Shqipëri, më duket sikur gjithçka këtu ishte korruptuar dhe të tjerat i përmendën më mirë se unë pak më parë. Dhe ike, mirë po kthehem prapë. Dhe njerëzit thonë kanë shumë pyetje, thonë gjithmonë që këta të dy janë njerëz kanë bërë mjaftueshëm gjëra në natyrë, duhet të kenë mjaftueshëm para sepse edhe lifestyle që ju keni duket sikur është i mirë dhe më vjen mirë për këtë. Unë jam person që nuk harxoj shumë. Okej. Okay. Jam person, unë jam kundra, madje, unë kam marrë shumë parime nga gjyshi im, i cili vinte nga një familje e pasur, në Gjirokastër, familje kuadrosh të ndryshëm, avokat, e këtjer e tjerë, i cili më thoshte gjithmonë që, po ta shifë e gjyshi ishin gjithmonë klas, klas, dhe dhuratat gjithmonë që më vënte për vitri, e tjerë e tjerë, ishin, thoshte, këpucët dhe çanta karanci. Reckata, janë çështje konsumi. Mos harxo edhe më jepte gjithmonë këshilla ekonomie sepse ishte mendje, gjyshi ishte realisht mendje dhe më jepte këshilla konkrete se si ndërtohet pasuria, si funksionon, me lapse letër më shpjegonte dhe prandaj dhe me gjyshin Aleksandri ka pas një marrëdhënie shumë të fortë. E njëjta gjë është dhe gjyshja dhe më kanë dhënë shumë në këtë drejtim që unë nuk e shoh pasurinë, nuk e shoh paranë, nuk jam e dashuruar mbas paras, nuk më thot që para edhe kur fitoj lek sot, që fitoj mjaftueshëm për shkak të punës që bëj, nuk e kam atë euforinë dhe kënaqësinë e madhe të paras që më vjen, por e kam si mjet, për mua është thjesht një mjet për të më mundësuar që të investoj të para diku tjetër, ose por nuk unë lifestyle-in tim, atë mënyrën e jetës time, nuk e ndryshoj si kur të kem kaq, apo kaq para, nuk më ndryshon kjo gjë. Nuk kam për të bler të shmëndurisht një gjë të shtrejnë made in China sot, sepse it's true, edhe barkat më ndaje sot prodhojnë në Kinë, por të blej diçka të bërë me dorë nga një artizan, sepse dhe kjo ka qenë dhe fryma që më kanë futur, në me thënë, si nga ana e gjyshit, po edhe Aleksandri që e ka shumë të fortë, sepse janë rritur paka shumë nga të njëtat breza njerëzish, gjyshi Aleksandri dhe gjyshi im, kanë qenë brezat të cilët kanë qenë shumë të ndërgjeshëm për atë që bënin. Nuk bënin asgjë kotë, nuk bënin gjëra për të dukur, nuk bënin gjëra dhe, madje, thonin, kishte një shprej gjithmonë gjyshi, më thoshte gjithmonë që ato që s'kanë të regojnë, ata që s'kanë duan të duken. Ata që kanë nuk kanë nevojë. Dhe unë e pash të reflektuar këtë gjë edhe për shembull në Francë, miqtë Aleksandrit, të cilët janë miliarder real, domethënë të vërtet, janë persona ekstremisht të thjeshtë që ti nuk e dallon dot fare që janë
ata që janë. Realisht dhe unë kam ata njerëz të pasur që njoh, në fakt janë njerëzit më të thjeshtë që kam njohur edhe që zakonisht të varfrit janë njerëz që duan të shfaqin. Është varfërim mendore dhe shpirtërore, pa gjykuar askënd normalisht. Pa gjykuar askënd, ne jemi njerëz që nuk gjykojmë. Bukur, secili ka proceset e veta në jetë. Sigurisht, kemi shumë pak kohë me ty, mund të flas për jetën e kënaqshme. Që doja të vetëm të arkitektura, duke qenë se profesioni jote, ti e përmendë që e do shumë këtë gjë. Kështu që shkurtimisht më trego, çfarë ndryshoi ato kohë që ti the që unë nuk mundem dot të përshtatem në këtë vend me si arkitekte dhe tashmë ti je arkitekte dhe je përshtatur më së miri dhe po bën edhe kontua. Po, në fund fare gjatë këtyre viteve të fundit ka pas një proces evolimi deri diku në Shqipëri, le ta themi, një proces ku gjërat nuk janë më aq banale, po vjedhjet paktën është më e sofistikuar. Sot i madh. Gjithsesi, pash momentin që këtu kishte gjëra për të bërë. Perëndimi është i ndërtuar. Perëndimi është i ezauruar, le të themi, dhe për të qenë aktual me aktualitetin që flasim, po flasim për një Europë që aktualisht është në një dekadencë totale në shumë aspekte ekonomike, financiare, politike, etj, etj, blerash, etj, whatever. Emigracioni. Dhe mendoj që është momenti më i mirë për të qenë në Shqipëri në këto kohë që flasim, sepse Shqipëria është një vend i cili është në zhvillim, me një zhvillim shumë të ngadalësuar për faj të politikës shqiptare, kjo është një fakt. Për mos vullnetin e tyre për t'i bërë gjërat siç duan, por do duan apo s'do duan, do vi një moment që këtu gjërat do vinë drejt një rregullatori të përgjithshëm. Dhe e gjeta veten, aktualisht që flasim, kur u ktheva para 2 vjetësh, e gjeta veten të mundur që unë të futem në tregun shqiptar me atë që unë di të bëj më mirë, duke mos lënë më pas një ëndër që kam, por nuk do e themi sot. Okay. Një dëshirë shumë të fortë që kam në realizimin e një projekti. Kur ti vi dita, do e flasim. Me çdo pres. Por, gjatë saj kohe, po punoj fort për të arritur dhe atë situash si themi ne ekselencën në punën që bën, sepse unë jam dhe re, kupton, nuk jam ekselencën në punën që bëj. Dhe unë kam qenë shumë e dedikuar, vazhdoj të jem shumë e dedikuar, jam e gjithë përfshirë në këtë profesion që bëj, e kam idenë fort se çfarë jam duke bërë, kështu që të tjerat pasaj janë plane në vijim, por që mendoj që aktualisht është një moment i mirë për të qenë në Shqipëri. Nice. Lidhur me punën që unë bëj të paktën. Interesante shumë. Unë më kohë të pyes, më mirë që flet kështu, se më bindin që ka shumë goca edhe çuna që janë duke u shkolluar. Që i kuptoj, që i kuptoj shumë fort. Ma mirë mendja, edhe që duan të ikin. Se duan të ikin. Kohë. Kështu që pas gjërat mendoj do vin duke u rregulluar. Nuk mundet dot të vazhdoj maskarada në këtë, domethënë falni për shprehjen, por tallja e të pasme me rënd me popullin. Nuk mund të vazhdoj përjetësisht. Po ka kanë çështje politike, ti e ke apolitike këtë emision. Unë doja shumë që të konsumonim një emision të tillë kur ti vi dita. Me Liboshën Çollbë. Pra kur ti vi dita. Kur ti vi dita. Okej. Okay. E intuita s'më ka bën asnjëherë shumë interesante është. E kam të dua shumë, falenderoj shumë. Edhe unë shumë. Që ti ishe sot edhe gjithë kohën që të bëjmë ti intervistë shumë të lezetshme me një tjetër. Po. Edhe unë gjithmonë kënaqem me ty. Ishte intervistë e bukur. Edhe unë ndiem, gjithmonë mirë me ty, që është. Faleminderit shumë. Faleminderit. Bukur, faleminderit edhe ju që na ndoqët sot. Ishim me Egla Hargjin, e cila sot ka shprehur ca detaje që unë disa e dija, disa nuk i dija. Kam përshtypjen që ju keni marrë vesh ca gjëra shumë interesante mbi jetën e saj dhe formën se si ajo i mendon gjërat. Që mendoj që është një formë në fakt që duhet shumë për ju që po na shikoni ti mendoni. Sepse realisht duhet eci më shumë përpara, të evoluojmë më shumë për veten tonë, edhe mbi veten tonë, në mënyrë që edhe bota përreth nesh të bëhet më e bukur. Thank you again. Faleminderit. Faleminderit juve.